Përmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës së Turqisë për bashkëpunimin në fushën e trajnimeve dhe arsimimit për zbatimin e ligjit. Nënshkruajnë Zoti Bledar Çuçi, Ministër i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë dhe Zoti Süleyman Soylu, Ministër i Brendshëm i Republikës së Turqisë. Memorandum mirëkuptimi për bashkëpunim në fushën e protokollit ndërmjet Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Turqisë. Nënshkruajnë zonja Megi Fino, Zëvendës Ministër për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë dhe zoti Mevlüt Çavuşoğlu, Ministër i Jashtëm i Republikës së Turqisë. Memorandum mirëkuptimi për bashkëpunim në fushën e rinisë dhe sporteve ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Rinisë dhe Sporteve të Republikës së Turqisë. Nënshkruajnë zonja Evis Kushi, Ministër i Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë dhe zoti Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Ministër i Turqisë dhe Sporteve të Republikës së Turqisë. Protokoll bashkëpunimi midis Teatrit Kombëtar të Operas, Baletit dhe Ansamblit Popullor të Republikës së Shqipërisë dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Operas dhe Baletit Shtetror të Ministrisë së Kulturës dhe Turizmit të Republikës së Turqisë. Nënshkruajnë zonja Elva Margariti, Ministër i Kulturës i Republikës së Shqipërisë dhe zoti Mehmet Nuri Ersoj, Ministër i Kulturës dhe Turizmit të Republikës së Turqisë. Even the opera.
Memorandum mirëkuptimi ndërmjet Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile të Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Turqisë, Ministrisë së Brendshme, Autoritetit të Menaxhimit të Fatkeqësive dhe Emergjencave mbi Menaxhimin e Fatkeqësive dhe Emergjencave. Nënshkruajnë Zoti Haki Çako, drejtor, dhe Zoti Yunus Sezer, drejtori i përgjithshëm. Protokoll bashkëpunimi midis Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave të Republikës së Shqipërisë dhe Drejtorisë së Arkivave Shtetërore të Presidencës së Republikës së Turqisë. Nënshkruajnë Zoti Ardit Bido, Drejtori i Përgjithshëm i Arkivave së Republikës së Shqipërisë dhe Zoti Uğur Ünal, Drejtor i Arkivit Shtetëror të Republikës së Turqisë. Marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Agjencisë Telegrafike Shqiptare dhe Agjencisë Anadolu. Nënshkruajnë Zonja Valbona Zhupa, drejtore përgjithshme e Republikës së Shqipërisë dhe Zoti Serdar Karagöz, drejtori përgjithshëm i Agjencisë Anadolu të Republikës së Turqisë.